të enden në Unpublished. Në dy vite funksionim, mbi 320 gjyqtarë e prokurorë janë vënë në lupën e Vettingut. Më shumë se gjysma e tyre janë shkarkuar apo dorëhequr. Unpublished sjell dëshminë e tre të larguarve nga sistemi i drejtësisë. Aftësia, ineficienca, korrupsioni, mediokriteti. Do të thënë, nuk duhet merr me KPK se është një organ administrativ. Prokuror, gjyqtar edhe vet ato anëtarët e KPK-s edhe të KPA-s për as 3-4 vite punë dhe kanë më shumë se unë. Probabiliteti që ky proces të udhëhiqet politikisht është shumë i lartë. Vettingu, dyshime mbi skema të fsheta, rregullime dosjesh, ndërhyrje e politikës dhe standarde të dyfishta kriteresh vlerësimi. Vettingu është në qoftë se i ke hequr gjyqtar dhe prokuror për mos deklarim të pasurive ose për pasuri që kapin vlera mbi 5.000, 1 milion euro, 2 milion euro, spaku aty është. Unpublished, të enjten, ora 20 në Euronews Albania.